Në fund, që është të cilën duhet ta sqaroj, është kjo që po përsërisë edhe ne. Politika është për njerëz të mençur, nuk është për budallënjë. Budallënjët në politikë janë shumë më të rrezikshëm se sa tratarët. Në momentin që ti një ide të tëndën, një projekt të tëndën, e lejon në kontekst kohor, në kontekst geostrategjik, që të bëhet armë e armikut tënd, ti je në grupin jo të tratarëve, po të tjerëve, dhe bën shumë gabim. Në këtë drejtim, kjo iniciativë, kjo ide duhet të kanalizohet. Minimumi, minimumi që sot u arrit ishte dy forcat kryesore politike të Maqedonasëve nuk kishin asgjë kundër kësaj ide. Se s'mund të ketë. Nuk mund të ketë. Nuk thon as Mickovski dhe as pala tjetër. Jo. Ata dy palët thanë për ne nuk është diçka që mund ta refuzojmë, po mos ta komplikojmë çështjen e ndryshimit të kushtetuesit. Se ndryshimet kushtetuese kryesisht kanë të bëjnë me inkuadrimin e bullgarëve. Do më thonë më shumë për problem paraqet përfshirja e bullgarëve në kushtetutë, se sa largimi 20% dhe zëvendësimi me shqiptarë. Po. Apo jo? Po. Ma dini pse. Se kjo çështje e parë e bullgarëve është në kuadër të kontekstit kohor dhe geostrategjik me rëndësi parësore. Do më thonë, ne deblokon procesin integrus dhe në shtynë për para. Kjo tjetra është që mund të pret pak me garancën e faktorit politik shqiptar, sidomos ati qeveritar, ku bëj pjesë edhe unë, se më njëherë pas përbive së taj qështje, brenda koalicionit qeveritar dhe me forcat tjera politike mund ngrit një procedur e total relaksim. Po që du të temë? Tash, politika nuk është vetëm fusha e njerëzve të mirë, apo vetëm e ideve të mira. Unë po mundohem të fokusohem sonte të kem një koncentrim që të flas me një fjalor afirmativ, të mirë, të dëshirës. Po, mirë, po pse zotë i thatë që vetëm shqiptarët duhet i bëjnë kompromisat? Po, tha, po flas edhe për Maqedonë. Ama, një sen nuk duhet harojnë. Rusia është prezente në Maqedoni. Në përmjet të cilëve parti, cilëve emra, është shumë pak e rëndësishme kjo. Dhe kujdesi i faktorit politik shqiptar... Do të thot kjo që ka dështu sistemi, zëtë i thaci. Ne jemi pjestari NATO-s. Nuk do kisha thonë, bashkështu. Unë e di se ju generatët e reja keni vështërsi, ku në ndëgjoni shumë flasin në kontekste historike. Është e komplikuar. Nostalgjia e bashkëtarëve tonë Maqedonas në raport me Rusinë është dyfisht etnike dhe ideologjike. Në janë slavë. Nësa ideologjike komunizmi, komunizmi 70 vjetë, 80 vjetë, kështu me ratë. Dhe nuk është vetëm dështimi i sistemit, po është edhe lufta me këtë nostalgji, me këtë kaluar, e cina nuk fitohet lehet për të qenë korekt. Këtë luft tash në front par janë lësë dhe mëja, se brenda elektoratit të vetë. Po për mua është ta biqshme, ose pa kuptushme, si vëmëroja bëhet prej e kësaj lufte.